Jo, ma mund ta bëj. A Patrik, përfshimi në të dy të ëmbëlsirat, unë me Esterin. Ma mirë e bëjmë me jogurt, me kos. Bravo, okay, Marrim kosin, e bëjmë jogurt edhe e bëjmë me fruta. Po, perfekt. Kos me fruta. Bravo. Të lumë, Unë me Esterin, Kjo është, do merremi. Okej, te stalla do shkosh ti, ju të dy instalacionit. Po, nga që është dita tokës, ça... Dita tokës edhe unë ku kam qenë në shkollë, kam pas shku ke festa ditës tokës. Dita e tokës, Lali, është shumë e rëndësishme se oqeani, po u shkatërru oqeani, shkatërrohet gjithë planeti. Gjithçka. Se është ujti, kryesorja. Pra duhet me u ndërgjegjësu me ato. Okej. Kështu që shishe plastike kemi aty. Ne vazhdojmë të dyja gatimin, këta shishet plastike. Do i prishim ato shishet, do i bëjmë si me po, si me Zemra, ti ke gjilpër dhe do i fusim poshtë aty. Shi pak, a mund të bëjmë Unë kam gjilpër edhe pepe. I vëmë aty te shatërvani, vllai. Ke shatërvani edhe mushim komplet shatërvanin. Çka? Për çfarë? Për të instalacionin e ke fjalën diçka apo? Jo, mund të marrim pesë bluzat që kemi ne dhe qepim tapat e shisheve, te bluzat, i qep unë. Pesë bluzat bardha që mund të kemi gjithsecili. Se di a kam të bardha. Ose vetëm personi që do flasë te plevica fjalimin e vesh atë bluzën, një bluzë. Fjalën e fjalimin e bëjmë të pesë. Gjithë, jemi gjithë. Dhe do bëjmë Jo, tha, duhet vetëm tapat e shishes, tapat e shishes S'ka lidhje, një shkon aty tjetër mbrapa. Tapat e shishes janë ngjyrë blu, fiks për Ne mund të vëmë dhe kështu gjethesh jeshile brenda dhe bëjmë si tokë rreth me tapa shishe blu dhe me gjethe E marrim një bluzë dhe bëjmë atë, personi që flet te plevica e bën këtë gjë. A mund ta bësh, a mund ta bësh si jo, duhet instalacion. Instalacioni është diçka që duhet shifet aty. Jo, ne bëjmë ekstra këtë. Si skulpturë. Ne bëjmë ekstra këtë. Ekstra e bëjmë. Për me Për qefin tonë, po. A mund ta bëjmë formë peshku? Me tapat e shishes? Formë ujti, diçka kështu si dallgë. Po, ose si det, ose si det. A mund të bëjmë peshk? Globi. Ja tash si kështu si gjysmë rrethi abstrakt. Po zgjedhim nga çato gjithë zgjat e jot mi marr. Po oqeanin. Pastaj kreativitetin e shpresë e kryp. Ja kom dhënë Zelan. Do nisim një njëjtë si doli. Do nisim njëherë të zgjedhim produktet e gatimit se mos na i marrin. Ndërkohë që këta e bëjnë instalacion? Në duhet fruta, kos, se janë tre kosha, kështu që jo rastësisht. Do me thonë një grup zgjedh njërin kosh. Mesazhi? Mesazhi është shpëtoni oqeanin nga mbetjet plastike, sepse realisht në oqean është kriju një ishull shumë i madh dhe nuk riciklohet. Me mbetje plastike, edhe kafshët, këto kafshët e detit, peshqit, flora dhe fauna. Po ushqehen nga ato mbetje plastike dhe kanë gjetë kur kanë qa balena po ose që po kanë ngordhur, me mbetje i kanë gjetur me mbetje plastike brenda. Dhe ata përcillen edhe te ne dhe kështu shkon gjitha ricikl. Edhe zinxhiri i natyrës. Do e gjejmë po bluza është ekstra, mos e mendo këtë bluzën se ajo është ekstra. Ka pasur të bukur. Po është e bukur, po do ta bëjmë, a do ta bëjmë që ta mbulojmë gjithë shatërvanin me ashtu, me shishe? Këta të vazhdojmë kapaqet. S'pe bëjmë aicën, a? Kapaqet e shisheve na i runi neve. Ne shatërvanin e bëjmë komplet me shishe plastike. Unë ta jepi ato të bardhën, ej. Vetëm mos harroni kapaqet e shisheve neve. Ja ku kemi aty shishe xhami, ujë që është në shishe plastike kalojmë në shishe xhami dhe marrim shishe plastike. Jo, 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 prit më prit se kam udhë aty plastike vëlla. Gjona, aty shohim. Big Basta. Nevoja vetëm shishe, gjitha plastiket i vëmë aty te shatërvani. Se i kemi më të lehtë me i mbledh. Plastikës i ke rujt? Po. Vetëm mos harroni kapaqet neve na i jepni. Ti ha pas të. Po se dia e ka vetëm shishe. Ka edhe kapaqe kanë. Janë plastike. Jo, a? A kupto, emulojmë gjithë atë pellgun të shatërvanit, sepse kemi më të lehtë me pastru. Shpit dorashka ti vesh. Plastika, ja ku është plastika, si Gongu i parë vjen për me menu a për me shku te lopt? Për me shku te lopt. Ah, gongu i parë për me menu. Gongu i dytë për me shku te lopt. Haj, lale! Dorashka. Si i hedhim të shi këtu? Me doreza, bro. Doreza. Ja, ku ke doreza? Ku i kemi dorezat? Ja. E se shkojmë i shohim në një produktet? Hajde marrim doreza, se duhen doreza. Hajde të shohim, na gjej pak perin edhe atë, ty se i gjenë çunat ato. Vetëm mos harroni kapaqet. Hajde dhe ma jep atë bluzë. Ne gjejmë bluzën. Qa po bëjmë? Plastike, Do marrim gjona dhe do shishet. shkojmë ke shatërvani. Po prit se duhet bëhet gongu, vetëm thjesht i bëjmë gati këto. Sa që shishet, prit, prit. Si që kanë hedhë, o zot. Vëlla, merr doreza. Që? Hajde nxjerrim shishet. Merr doreza julla. Qa keni marrë apo çdo gjë? Gjithçka që është plastike, vëlla. Ne zgjedhim temën e plastikës. O mo ajo vllai. Po vret oqeanin, apo kuptoj? O mo Është vllai. Ideja shumë e mirë. Ja, më të. Kanë udhë qese o burrë. Pa, marrim qese të zeza? Edhe qese të zeza? Po. Okej, plastike? Ja ku ha. Ku është? Ja ku është pako, duhet të jetë një pako aty. Ka qenë një pako. I që bro? Kur ju thësha me i rujt senet, me i rujt plastikat, si rujshin. Që do të s'pata, që të s'pata, Mira. Mora Ha, basta. Prit bigongu. Po të mi shtin kesa? Jo vlla, edhe qeset t'i gjujmë aty ta mbulojmë komplet. Po, po, ta mbulojmë nga mrena. Atë pjesën pra, poshtë, po, poshtë se kena me gur. Po, edhe kena më të lehtë me Po, me me mbulu atë pjesën e me qitën një ato për mija, a? Vllai. Po, po të kuptoj, atë të uje. Po, poshtë. Po, te uji do bëjmë atë se simbolizon ishullin që është kriju në oqean. Po, po. Nalo? Nalo? A të ti, e dim ty të njohim, më tani, shko anë, na e. Qesë të gjithë. Ik, ik anej, ik. Zhduk anej. Gjo, a mund të na bëni kështu make-up të fytyra, për shembull, I love Earth? Po, kemi. E po. dua tokën? Po, gjithë. Kemi. Mund ta bëjmë. Kapaç. Keqë. Ose, esne. Ha, që do një me bo? Jo, le të rrijë, se sponsori është reklama. Jeshile dhe të kuqe? Kemi, kemi. Ke ngjyrë jeshile? Po. Jeshile jo, po kemi ngjyra tjera. Hajde pe që të resa aty në s'ja u kap. Nga me tokën këto, do një me pun maica, po? Kapaçe në duhet. U, prit se ka kapaçe Andi. Mua të bësh tash. Mua të më bësh make-up tokën. Ta bëjta. Easy. Kështu me lapsyn se na flliqe. Veç ta biqa të të bërë. Bëmë si kukull pastaj. Pasta, pasta, pasta. Mund të bëjmë një gjë. Me fashot. Like, toka. Yeah, fashot. Po s'kemi topin e madh tokës. Si ta bëjmë? Ja, prit, prit, prit. Prit, qese, prit. Hajde e bëjmë atë e herë. Instalacione. Po jo tani. Jo tani, pra. Unë. Xham, jo? Okej. Unë e me bo një lule. Lule ka të Ka shumë kuti me lule. Po. Me pallom. Tapat. Se dia mund t'i përdorim ne këta tapat.